Mediterranean Macedoni, professor CIO also best Pelerin e Medias Dunja Mijatovic tha sot në Shkup se duhen më tepër reforma në fushën e mjeteve të informimit. Ajo theksoi shqetësime për rastet e dënimeve me gjoba të larta të gazetarëve dhe të medias, si dhe për mungesën e transparencës në reklamat e qeverisë nëpër mjetet e informimit. Ndërkohë siç njofton nga Shkupi korrespondent ynë Isak Ramadani, analistët thonë se në Maqedoni është ngushtuar hapësira e shprehjes së lirë. Përfaqësuesja e OSB-s për lirinë e mjeteve të informimit Dunja Mijatovic tha në një konferencë shtypi se në Maqedoni janë shënuar përparime në fushën e medias, por se ka ende çështje të cilat duhet shqyrtuar dhe reformuar. Ajo është takuar me kryeministrin Maqedonas Nikola Gruevski, me ministrin për shoqëri informatike dhe administrat, si dhe me pjesëtar të medias dhe të shoqërisë civile për të njohur më nga afër me gjendjen. Zonja Dunja Mijatovic vuri në dukje dënimet e larta në një numër të konsiderueshëm rastesh për median që rezulton shkatërimin dhe mbylljen e saj. Kjo duhet patjetër të ndryshoj, tha ajo. Kjo gjë mund të vë në rrezik pluralizmin e medias dhe duhet vepruar që kjo të parandalohet, tha zonja Mijatovic duke u shprehur e gatshme për të ndihmuar në këtë proces. Ajo nënvizoi ndasit në radhët e pjesëtarëve të medias dhe bëri thirrje për unitet kur është në pyetje adresimi i çështjeve që u përkasin atyre. Zonja Mijatovic vuri në dukje se pret reforma në shërbimin publik të radiopërhapjes, përkatësisht radio-televizioni publik i Maqedonisë, ndërkohë që lavdëroi ligjin e miratuar para pak javësh për dekriminalizimin e shpithjes. Është një ligj shumë i mirë, tha zonja Mijatovic, duke lënë të kuptohet se ekspertët e zyrës së saj kanë pasur bashkëpunim të shkëlqyer me autoritetet në Shkup gjatë hartimit të ligjeve dhe se shumë nga materialet dhe vërejtjet e OSB-s u përfshin në ligje. Dunja Mijatovic tha se tash po afrohet një fazë shumë e rëndësishme kur duhet të shikohen efektet e këtyre ligjeve. Kjo do të thotë zbatimi i tyre dhe vlerësimi nga ana e të gjithëve i gjendjes me lirinë medias në këtë vend. Është me rëndësi që ligjet të zbatohen në mënyrë që të mundësohet pavarësia e mjeteve të informimit, të sigurohet pluralizmi i mendimeve dhe ato të jenë përfshirëse, të dëgjohet zëri i të gjitha palëve, tha ajo. Zyra e zonjës Mijatovic do të vazhdoj të vëzhgoj nga afër këtë proces. Përfaqësuesja e OSB-s për mjetet e informimit përshëndeti daljen nga burgu për të mbrojtur në liri të gazetarit Maqedonas të akuzuar për zbulimin e identitetit të një dëshmitarit të mbrojtur në një rast krimi. Ndërkohë, Ilir Ajdini, njohës i rrethanave në fushën e medias dhe aktivisti i shoqërisë civile, mendon se gjendja e medias dhe e shprehjes së lirë në Maqedoni tash është më e keqe se kurdoherë më parë. Janë shumë argumente për të pohuar një gjithë të tillë, do me thanë që nga dënimi, arestimi i gazetarëve, presioni i vazhdueshëm ndaj mediumeve, mbi të gjitha është mënyra e korruptimit të medias nga ana e pushtetit. Do me thanë është veçmë temë e shumë aktuale kjo reklamimi dhe favorizimi i disa mediumeve, sidomos i atyre elektronike, do të thani televizioneve, korruptimi i tyre me reklama nga pushteti, nga qeveria. Ai e shikon korruptimin e redaktorëve me anë të tenderëve që s'kan të bëjnë fare me fushën e medias si një çështje tepër shqetësuese. Kanë mbetur shumë pak mediume për të cilat mund të thuhet se janë të lira dhe veprojnë në mënyrë të pavarur, thotë zoti Ajdini. Për Zërin e Amerikës, nga Shkupi, Isak Ramadani.